Një udhëzim i ri i dy ministrave përcakton tarifat që duhet të paguajnë shoferët e rinj për të marrë patentën. Në këtë udhëzim janë shtuar kategoritë e reja të patentave dhe tarifa që duhet të paguajnë shoferët e rinj është nga 2000 deri në 4500 lekë të reja. Udhëzimi i firmosur nga ministri i financave dhe ministri i transporteve nuk i rrit tarifat për marrjen e patentës, por shton pagesën që duhet bërë për kategoritë e reja që janë shtuar tashmë. Nëse më parë paguhej 4500 lekë për të marrë patentën e kategorisë B, Dashmë Ta njëta tapagesë do të pagohet edhe për kategorin B1. Tarifa e pajisjes me leje drejtimi për drejtimin e automjeteve është për kategoritë AM, A1, A2A 3000 lekë, për leje drejtimit të kategorisë B1B 4500 lekë, për leje drejtimit të kategorisë C1C 2000 lekë, për leje drejtimit të kategorisë D dhe D1 3000 lekë, për leje drejtimit e kategorive B96, BE, C1E, CE, D1E dhe DE është 3000 lek. Shtetaset që pa isir me lejë drejtimi paguen tarifën në momentin e dhenjën së dëshmi sa aftësis për drejtimin e automjetit. Shtetaset duhet pa isir me dokumentin që vërdeton pagimin e kësaj tarife. Të gjitha pagesat e tarifës duhet të registrojnë në një registrë të veçantë, thuet në udhëzimin e qeveris. Ndërko tarifa e patendës është 3.000 lek më shumë, pasi pak muaj më parë shritur dhe tarifa për vizitën të këmjeku okulist dhe të këmjeku përveshët, se cila për këtyre vizitave kushton 1.500 lek të reja. Më herët për të marrë patent paguaj vetëm 1.000 lek mandat pages për vizitat mjekësore.